Autoritetet në Kosovë thanë të hënën se vendi ka shënuar rritje shqetësuese të rasteve të dhunës në familje, por edhe të rasteve të përdhunimeve gjatë nëntë muajve të fundit. Këto komente u bënë në fillim të javës për të drejtat e viktimave të krimit, hapja e së cilës u mbajt online për shkak të pandemisë COVID-19, nën motun mbrojtja e viktimave të krimit, misioni ynë edhe gjatë pandemisë. Kryeprokurori i shtetit, Aleksandër Lumezi, tha se deri në muajin shtator janë regjistruar 1.125 viktima të dhunës në familje. Po ashtu, është vretur një shtim i rasteve të dhunimeve seksuale, ku gjatë kësaj kohe janë shënuar 23 raste, si dhe 25 raste të tjera të ngasmimeve seksuale, ndërsa janë paraqitur edhe 417 kërkesa për urdhën mbrojtës dhe 19 kërkesa për urdhën mbrojtës emergjent. Ambasadori Amerikan në Prishtinë, Philip Kosnet, tha në fjalimin e ti se pandemia e COVID-19 ka mundësi të dëmtoj rënjësisht sundimin e ligjit, duke kufizuar mundësi të autoriteteve të zbatimit të ligjit dhe atyre gjyqësore për të reaguar ndaj këtyre rasteve të rëndësishme. Now, I understand that not all crimes and circumstances are the same. E kuptoj që jo të gjitha krimet dhe rrethonat janë të njëjta, por mungesa e parashikueshmërisë dhe një trajçmërisë në këto raste i dëmton proceset dhe sukseset tuaja. Rrjedhimisht e dëmton besimin e qytetarëve në qeveri. Prandaj ju bëj thirrje të gjithëve që të vazhdoni të punoni për të siguruar që çdo viktimë, çdo rrethon, çdo ndjekje penale dhe çdo dënim të trajtohet me dinitet dhe rëndësinë e njëjtë. Siguroheni që drejtësia të zbatohet një trajtësisht për të gjithë. Ambasadori Kosnet tha se në kohë pandemie, Kosova duhet të bëj përpjekje ta shfrytëzoj pikrisht teknologjinë për të luftuar krimet që shkaktojnë viktima. Even more can be done. Creating and utilizing an application. Mund të bëhet edhe më shumë. Krijimi dhe shfrytëzimi i aplikacionit për të mundësuar raportimin dhe përcjelljen e rasteve përmes internetit, mundësimi i më shumë seancave gjyqësore virtuale, ashtu që viktimat të marrin pjesë në seancë pa pasur nevojë të dalin nga shtëpia, si dhe përdorimi i trajnimeve virtuale për të shtuar aftësinë atyre që mbështesin komunitetin e viktimave. Këto janë vetëm disa ide. Jam i sigurt se keni edhe më shumë ide tjera dhe ju nxjesh që të vini ato në praktik. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u bëri thirrje të gjitha institucioneve që të garantojnë trajtim të dinjitetshëm për viktimat e krimit. Si president i vendit, i ftoj të gjitha institucionet përgjegjëse që në përputhje me obligimet kushtetuese dhe ligjore, të sigurojmë që viktimat e krimit të trajtohen me dinjitet dhe me profesionalizëm. Ngritja vetëdijes për të drejtat e viktimave e forcon sundimin e ligjit dhe shtetin tonë. Dhuna nuk ka vend në shoqërinë tonë. Java për të drejtat e viktimave të krimit organizohet nga Prokuroria e Shtetit me mbështetjen nga Ambasada Amerikane dhe ka për qëllim ndërgjegjësimin e shoqërisë se nuk ka drejtësi të plotë pa arritje të drejtësisë dhe rehabilitimit të viktimave të krimit. Sipas të dhënave të prokurorisë, gjatë këtij viti janë bërë 36 kërkesa për kompenzim të viktimave në Ministrinë e Drejtësisë, 6 prej të cilave tashmë janë miratuar, ndërsa kërkesat e tjera janë ende në shqyrtim. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.